Sot vendos atë përgatis një ushqim shumë të lehtë, një tost që bëhet në petë të tortillas. E prejmë petën kësi lloji, një djath bebe ta quajmë apo zdenk. Marrim pak kës sallam të djegës, të hedhim kësi lloji dhe ja, kështu e bëjmë. Prap shtojmë prosciutto, e bëjmë prap kësi lloji, po ashtu djath, edhe bëjmë prap edhe një herë. Marrim një toster, unë e quaj kështu, edhe e lëmë për një 5 minuta edhe e heqim. Edhe ja, siç po shifet. E prejmë, edhe është një mrekulli, është shumë i shishëm, shumë i shpejt.